21.00 fëmijësh do të garojnë nesër në edicionin e 27 të Festivalit të Këngës për Fëmijë, Fëmijët e Gëzuar 2015. Garuesi do të këndojnë këngë të shkruesve dhe kompozitorëve Ylli Kalaja, Hysni Klinaku, Lindita Isufi e të tjerë. Organizatorët thanë se audicionit i janë nënshtruar mbi 42 konkurrentë, por janë përzgjedhur vetëm gjysma e tyre. Në konkursin e parë, që e patëm, janë lajmëru mbi 42 pjesëmarrës. Mirë, por ne kemi bërë zgjedhjen e këngëve më të bukura që neve na kanë duk, kështu që në këtë festival marrim pjesë 21 pjesëmarrës. Mund të them se në mesin e këtyre ka edhe emra të njohur të këngëve për fëmijë, sidomos Jona Zeneli, Arlen Dyshinca, Liza Ahmeti, Denisa Behori, e kështu me radhë. Gjithashtu edhe kompozitor të njohur të këngës për fëmijë. Me një fjalë, mund të them se përbërja e këtyre këngëve është mesin e këngëve më të bukura të cilat do të dëgjohen në këtë periudhë. Në këtë juri marim pjesë Selvete Krasniqi, Vjosa Abazi edhe Isa Jakupi. Dikur pjesëmarrëse si konkurrente e sot pjesë e organizimit të kësaj ngjarjeje, Albulena Nuredini vlersoi se festivali tradicional Fëmijët e Gëzuar është portë e rrugës së sigurt në karrierën e muzikës. Unë si që mboj men, pam qenë edhe pjesëmarrëse 96-97, ka qenë diçka që ky festival ka dhënë shumë për fëmijët dhe sigurisht që ka qenë edhe si lloj edukusi. Unë mbaj mend edhe takimet tona, jo vetëm thjesht paraqitja në skenë, por edhe takimet tona edhe të këtyre fëmijëve sot. Është shumë i rëndësishëm që edhe njohjet e reja kanë rëndësi shumë të madhe, pastaj edhe nxitja që ka edhe roli që ka ky festival. Ndërkaq përfaqësuesja e drejtorisë komunale për kulturë, rini e sport, Dashurie Ahmeti, tha se komuna është e gatshme që të mbështesë gjithë ata që punojnë për ngritjen e kulturës, ndërsa përparësi kanë manifestimet tradicionale si ky festival. Dhe këtu jemi për t'i dhënë mbështetje të vazhdueshme profesorit të nderuar që tashmë ka kriju këtë lloj traditë që thashë edhe më herët. Dhe jemi për ta mbështetur edhe më tutje festivalin. Natyrisht konkurenca e bën të vetën, megjithatë ky është një festival që ka kriju tashmë traditën. Dhe krahas festivaleve tjera që vijnë, nëse vlerat janë ato që e identifikojnë festivalin, nuk do thotë që nuk do të mbështesim edhe festivalet e tjera, po për neve shumë e rëndësishme të kemi partnerët për hershëm të aktivitetet madhore, si që është festivali Fëmijët e Gëzuar në qytetin tonë. Festivali do të mbahet nesër në teatrin e qytetit Adriana, me fillim nga ora 15. Ditë më parë, u mbajt edhe një festival tjetër për fëmijë, por organizatorët e festivalit Fëmijët e Gëzuar thanë se festivali posambajtur ishte një organizim paralel, për të cilin asgjë janë ftuar për bashkëpunim. Festivali Fëmijët e Gëzuar 2015 ka karakter garues dhe në të do të ndahen edhe çmime për vendin e parë, dytë dhe të tretë, si dhe do të përzgjidhet interpretimi më i mirë krahas dhënjes së çmimit të publikut.